Në ndihni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Ilaçi natyror për të zhdukur përgjithmonë dhimbjet në gjuhë. Duket si e pavërtet, por në fakt i provuar dhe i vërtetuar plotësisht. Gjunjët mundësojnë gjithë lëvizjet e këmbëve për të siguruar sjelljen e duhur të trupit, drejtimin dhe ecjen në këmbë apo duke kërcyer. Megjithatë, ata janë më të lehtë për të dëmtuar, dhe sa më shumë plaket njeriu, aq më shumë nyjet humbasin fleksibilitetin. Ky është rasti i një burri 44 vjeçar, i cili arriti të shmang një operacion në gjuhë krejtësisht në mënyrë të natyrshme. Ai quhet Tuzlak Elvir dhe vendosi ta ndajë ilaçin Xhudibërës që ndihmoi atë që të zgjidhte problemi shëndetësor. Dhe janë vetëm dy përbërës që gjenden në kuzhinat tuaja. Sipas Elvir, dhimbja në gjurin e tij u shfaq si rezultati punës së vazhdueshme në këmbë përgjatë 8 muajve të fundit. Kur u vizitua tek mjeku, Elviri mësoi se nuk do të mund të qëndronte përsëri në këmbë nëse nuk bënte një operacion. Por më njëherë pas kësaj, ai takoi një grua të vjetër e cila i dha recetën e mrekullisë. Si përgatitet ky ilaç? Ajo që duhet për të përgatitur ilaçin është uthulla e mollës dhe kripa. Ju duhet të përzjeni 3 gota me uthull molle dhe një filxhan krip. Pastaj lagni një pecet dhe lidheni atë rreth gjunjëve. Elviri tha se aplikoi këtë veprim rregullisht për 7 ditë dhe dhimbja e tij u qetësua. Pas një jave, ai tregon se ndihej më mirë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.